Ndërkohë që liderët e majorancës dhe opozitës tentojnë konsensusin përmes një takimi të pritshëm, në Komisionin e Ligjeve palët kanë reflektuar një tjetër panoram. Opozita braktisi mbledhjen për shkak të ndryshimit të rendit të ditës. Demokratët kundërshtuan shtyrjen e shqyrtimeve të amendamenteve të kodit penal, që u zëvendësuan me diskutimin e kandidaturave për komisioner të avokatit të popullit. Shembull i prove arrogancës së majorancës, nuk i intereson procedura, nuk i intereson rregulloria, nuk respektoi sot, nuk respektoi rastin e ILDKP-s. Në këtë thyrje që bën, nuk ishte asgjë pse të mundoheshin dhe të thrisnin mbledhjen e komisionit, por mund të përzihnin kandidaturat në selinë e Partisë Socialiste siç u bë me avokatin e popullit që sot është në detyrë. Kalendari i komisionit sipas nenit 33 bëhet nga kryetari në këshillim. Kurse mbledhjen e komisionit e thret kryetari i komisionit, vendosja në rastin konkret është një zhvendosje objektive. I vetmi opozitar prezent ishte kreu i Partisë Demokristiane në Artëndoka, i cili së bashku me deputetët e majorancës u bë pjesë e seancës dëgjimore të 6 kandidaturave për detyrën e komisionerit të avokatit të popullit. Komisioni do i përcjell për votim të gjithë emrat, por fitues do të jenë vetëm 3 kandidatët më të votuar në kuvend. 6 sepse vullneti do shprehet